Në Shqipëri është konfirmuar rasti i parë me virusin RSV. Një 16 vjeçar rezulton i prekur dhe sipas informacioneve nga Instituti i Shëndetit Publik, për shkak të komplikacioneve, ai u intubua në spitalin infektiv. Po, është konfirmuar rasti i parë me RSV. Duhet të thënë që virusi RSV-ja ose virusi respirator sincicial është një virus i zakonshëm stinor që qarkullon në çdo stin bashkë me gripin. Në dijenin time ka dalë nga spitali, në dijenin time, sepse gjendja është shumë e mirë. Ky virus prek më shumë fëmijët e kryesisht foshnjët. Epidemiologu Artan Simaku sqaron se RSV përhapet njësoj si gripi dhe Covidi. Tek fëmijët e vegjël mund të shfaqen në një formë më të rëndë se sa gripi, po jo kërcënuese për jetën. Zakonisht kjo prek foshnjat, prek edhe të rritur, po prek më tepër foshnjat, pra në një vjeç. Rrugët e frymarrjes dëmtohen më së shumti. Shkakton dhe disa komplikacione, si tek fëmijët e vegjël, si që janë bronkiolitet, bronkopneumonia. Vaksina antigrip nuk na mbron nga RSV-ja, ndaj qytetarët duhet të tregohen të kujdesshëm. Jo, nuk mbron, sepse mbron në mënyrë jo direkte, po në mënyrë indirekte, sepse duke qenë mbrojtur nga gripi, nuk ka ulje të imunitetit të organizmit. Për çdo vit, RSV ka bashkëqarkulluar me gripi në vendin tonë, por këtë dimër, ekspertët e huaj po ngrenë alarmin për rrezikun që vjen prej tij.